Dashi, është momenti I duhur që ju të shfaqni anën tuaj aktive dhe intuitive. Gjatë kësaj dite, një rëndësi të veçantë do të kenë kujtimet, ngjarjet e fshehta dhe planet ekstreme për të ardhmen. Do të pëlqeni të shkëmbeni informacion në mënyrë intensive. Demi, mund të vazhdoni me planifikimin e kësaj dite sipas dëshirës tuaj. Por duhet të mbani parasysh se për të arritur suksesin, duhet të tregoheni diplomatik. Mundohuni të koordinoni planet tuaja me ato të partnerit. Në rast se arrini të veproni në këtë mënyrë, çdo gjë do të shkojë më së miri. Binjakët, nuk duhet I kushtoni shumë vëmendje fizikut dhe aparencës tuaj. Më të rëndësishme do të jenë idetë krijuese dhe jo pushimet luksoze e jeta e shtrenjtë. Mund të zgjidhni të veproni në mënyrë fleksible dhe të tregojeni të qëndrueshëm përballë disa debateve. Gaforia, gjatë kësaj dite ju do të jeni në ndikimin e madh të pamjes, edukimit mbi jetën dhe mënyrës së të shprehurit të tjerëve. Është një ditë shumë e favorshme, veçanërisht nëse keni plane për shkollën, në universitetin apo ndonjë udhëtim të largët. Luani, është një ditë shumë e mirë për veprime sistematike dhe të organizuara. Do të kërkoni ndihmën e disa personave të cilët do të jenë shumë të gatshëm t'ju ofrojnë gjithçka për të cilën ju keni nevojë. Shumë probleme do të zgjidhen me ndihmën e familjarëve tuaj. Virgjëresha, duhet I lini gjërat të marrin rrjedhën e tyre dhe pse jo të lejoni disa miq apo të afërm për të zgjidhur problemet tuaja. Edhe nëse do të tregoni aftësitë tuaja shumë të mira në komunikim dhe mendim, ato do të kopjohen shumë shpejt nga të tjerët. Do të gjeni me lehtësi personin e duhur për të bashkëpunuar me ju në rast se do t'ju duhet një e tillë. Peshorja, pavarësisht se do të tregojeni të ndrojtur, do të dini të bëni zgjedhje të zgjuara për veten tuaj. Me shumë mundësi, rrethana do t'ju vendosin në hije për një kohë të shkurtër. Nëse keni vepruar siç duhet deri më tani, do të përfitoni më së miri nga situata dhe do të arrini suksesin kur të dëshironi. Akrepi, nuk do t'ju duhet të mbështesni disa persona për të marrë më vonë ndihmën e tyre. Gjatë kësaj dite, asgjë nuk do të varet nga ju dhe nuk do të keni në kontroll. Suksesi do të vijë në mënyrë të vetëdijshme, pa u munduar shumë. Mundësitë e mira do t'ju japin energji dhe ide të reja. Shigjetari, është ditë e favorshme për të zgjidhur problemet që mund të keni me familjarët apo personat me të cilët jetoni. Nëse jeni duke menduar të hidhni një hap përpara sa I takon marrëdhënies me partnerin, kjo është dita e duhur. Do të mendoni për pushime të gjata, por nuk do të mund t'i realizoni. Britsjapi, gjatë kësaj dite do të krijohen kushtet e duhura për të studiuar, për të konsultuar dhe për të realizuar korrespondencë me miqtë dhe të afërmit. Edhe pse do të merrni informacione nëpërmjet thashë themeve që do të zhvilloni me miqtë tuaj, do të argëtoheni pa mas. Ujori, do të keni shumë mundësi për të krijuar një jetesë më të mirë për veten tuaj. Mos u ndalni nga pengesat. Nëse nuk jeni të rësisht të qartë për atë që ju ka rezervuar e ardhmja, bëni mirë të mos shqetësoheni pasi çdo gjë do të shkojë në vendin e duhur në momentin e duhur. Peshqit, do të kujdeseni që të merreni me punën e dikujt tjetri, siç nuk e keni bërë kur më parë. Do të pyesni shumë dhe do të jeni teje të kujdesshëm mbi ato që do të thoni apo bëni. Disa situata do të jenë shumë të sikletshme dhe do t'ju mbajnë të zënë gjatë gjithë kohës.